Ndërkohë do të flasim për filmin shkurt. A është ky projekt yt i parë apo? Ky është projekti jam i parë, jam i personal. Po, personal. Kam punuar edhe në filmin Amnezia edhe në Kthime. Tash. E çfarë ka shtyme me bëu këtë film? Fillimisht. Tema është në film, është temë po mënoj e përdeshme që mund të gjithë kujt më ndodhë. Edhe kom dosht me trajtu se është për tri edhe është të shka. Po, titullot ZBD? ZBD, po. Shka, ZBD... Titull interesant? Po, në tërqesht ZBD i bjen ekstravagans, ama në gjuhën Shqipe u transformua dhe kam jetë në diçka pavlerë dhe e bajaqshme, monoton. Do me thonë se kjo e fjallë turke? Po, getë se... Edhe në Shqip, po... Në 9-11 ke marrë qmime si montajë më i mirë, ndërsa si ndodhi që është pjesë e gajës internacionali për filmin shkurt në Nordic Youth Film Festival, që dhe në bëhet në qeshorë të TV-te. Si ndodhi që u bo zyrdia në pjesë të saj? I kena quna, kështu në për plët festivalje kena dërzu, edhe aty nga kanë këty përgjegje pozitive, po prejse nga shta dhe tjetër ka përgjegje pozitive dhe tash, po shpresoj me shku. A do të shkosh edhe ti në Norvegji? Po shpresoj me shku, tash, në varët. Qo se nuk më njën filmi të shkoj. Filmi po. Për qka filet filmi në fakt? Filmi në tre djem, shuk, cëllët jenë i ka kopë monotonia në farmirë, edhe nuk kanë qka me bo, janë njësin i ngucin njën i tjetërin, kalimtarë të ngucin, edhe nëzhet situata në disa momente. Gjatë filmit folin edhe për një rast që para se mja njësë filmi ka ndodhë, po të vajse, dhe ashtu më baron filmi për këthejtë. Kër këthejtë, ra, nuk fesbulojmë krejtë. Filmi gjatë 11 minuta, deri sa për zgjedhjen e ke bo vetë për zgjedhjen e aktorve, apo i ke pasë edhe dost akta që... E kom, njoni është dost të jemi që nuk ka asë përvoj në aktrem. Aha, cili është? Në Nolim, në Alberisha. Kjo që përshojmë, ha? Kjo djatas, djatas këtu që është. Afrimi edhe Ganiu janë aktor profesional. Gjini është aktor jo profesional. Kikiriki është shumë djali mirë, ndryshë. Shumë aktrem të mirë ka bo, dhe Gjaneri, që? Kjo është dushoku e që nuk ka pas përvojnë, nuk sa e ndoj Ignacio me gjithë, ta është rezultatin që përshe edhe kjo, nëjse kjo është bërë vitin e kalu, gati nivet për bërë, tëjse ka është gjiru. Ta është kure shë, kure ke pa, mas një kohë, mas një distancë, kërvore, a kishë pas në një moment që kështë ndryshu në film? Po, gjithë kasët, kure shepi këndë vështrimit pak ma vonë, adin shepë përmjërsime që ishtë doshë, i knashtë jëmë kështë shumë edhe me aktrimin edhe me... Sa i përket rethit dhe gjithë atyre që e kam pa filmin, si filmi debutu, si metrazit shkurt, thejme, cili ka qenë feedbacku që e ke marrë, dhe ti vetë për vete sa... Unë vetë në feedback që e ka marrë u konë që shumë knashtë në konë gjinë, edhe unë i knashtë në konë me punën temë, se tjeshtë punë, puna tjepë vullnetë edhe për... Ndërko, urej që kjo film të të kthejtë me qmime prej Nordic Youth Film Festival që do të ndohë gjatë muaj qëshorë në Norvegji, kejnë dhe një projekt tjetër tash? E kom bu një film për fakultet, e kom është Palaçkitja, ajo është 5 minuta, edhe qëta shumë të e planifiku edhe një film tjetër për semester të dytë. Për semester të dytë. Kërko që me këta filma që janë pjesë e programin fakultetit, a mund konkurësh në festivalit e në tërëshme, apo edhe cila që në ato kushte që du të mi pas parasysh? Në ka leju, do më thonë fakultetit me marë pjesë edhe në festivalit, po janë filmat shkurt, janë pak ma pa buxete, pa do më thonë ma problemësht me shku ata në për festivalit, veç nuk i dhjetë kërë. Nuk i dhjetë kërë. Kush është regjisori që të pëlqenë, ku është, cilë është në zbërimi, që farë filma, shikon, tash me që jesaj, je edhe njështë një për gjithata tritë, të cilët me ndojnë se ku, në qëfar drejtimi, me shku, nështë ati e një shembul, tash me pa që mundën edhe andrë me bo realitet, edhe një të kohë, edhe me qenë fakultet, po, flasë ma shumë për inspirime tua dhe filma që pëlqenë. Pe i këtyn e ma modern, më pëlqenë Tarantino shumë, a kështu, ta mënë, Andrei Tarkovski është
përmenimi të ma i miri tona kohërave. Shumica e studentave të cilë e kanë ta dhe si një prej preferencave kryesore saj përket film bërjes. Do një film që veçan? Stalker është shumë i mirë, normal. Nostalgia i Tarantinës më jenë gati të gjithë se i kanë. Ndërkohë prej te mund dhe me pa diçka paka shumë gjajshme e mirë për versionin kosovar të mëzumë, a? Që presoj. Në regull. Falemderit Nalë që ishe më sajfer për duan më gjesin, suksesin, dërsa me siguri kur përfundon festivali? Festivali me 24 përfundon. Me 24 qëshorit. Nërsa të kemi prasër i studion me qëmim të ndorë. Presoj. Falemderit të ndërë. Vartoj me titu kryesor. Titu një mirë.